Rrugët kryesore që qojnë në vend kalimet kufitare me Serbinë në veriun e Kosovës vazhdojnë të mbahen të blokuara nga protestues serb edhe 24 orë pasi që forcat paqëruese të udhëhequra nga NATO-ja arritën një marrëveshje mirëkuptimi me përfaqësuesit e qeverisë Kosovës dhe ata të Serbisë për të kalimin e situatës në veriun e Kosovës. Sipas kësaj marrëveshjeje që nuk është nënshkruar nga askush vend kalimet kufitare me Serbinë në veriun e Kosovës do të mbeten nën kontrollin e KFOR-it deri nga mesi i muajit shtator, kur pritet rifillimi i bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Por përfaqësuesit e serbëve në komunat veriore thanë se të martën do të vazhdojnë debatin nëse do të menjanohen blokadat e vëna në rrugë në kundërshtim të synimeve të Prishtinës zyrtare për të vënë kontrollin mbi vend kalimet kufitare. Zyrtarë të qeverisë së Serbisë thanë se marrëveshja ka shumë mangësi, por ajo krijon hapësirë për zgjidhjen paqësore të problemeve. Institucionet në Prishtinë mirëpritën marrëveshjen e mirëkuptimit, ndërsa kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi atë dhe hapat e qeverisë së tij i quajti si një nga arritjet më të mëdha të institucioneve të Kosovës. Ky sukses i madh që kemi arritur pas shpalljes së pavarësisë së Republikës së Kosovës në kuadër të angazhimeve tona të respektimit të kushtetutës dhe ligjeve të Republikës së Kosovës dhe konsolidimit e forcimit të shtetit ton, por edhe për shpejtimit dhe qartësimit të perspektives evropiane të Republikës e Kosovës. Sepse vetëm një shtet me kufi të njohur dhe me liçmëri të plot në çdo cep të territorit vet, do të jetë më afër integrimeve evropiane. Ndërkaq lëvizja vetëvendosje tha se kjo marrëveshje është dështim institucioneve dhe rast i humbur i Kosovës. Udhëheqësi i kësaj lëvizjeje Albin Kurti tha se me këtë marrëveshje nuk janë përmbushur synimet për vendosjen e rendit në tërë Kosovën. Me këtë pajtueshmëri midis qeverisë së Kosovës dhe KFOR-it, kufiri verior vuloset vetëm si kufi administrativ, pa dogonat e Republikës së Kosovës dhe pa njësinë speciale të policisë së Kosovës atje si garantuese e sigurisë së dëvendjes. Gjithçka çfarë ndodhi në veri e dëshmoi edhe një herë që para se të jetë problemit e mallrat ilegale të Serbisë, ai konsiston te strukturat ilegale të Serbisë. Qeveria e Kosovës, në vend se të vazhdojë me aksione, ajo vazhdon me premtime. Njësitë e posaçme të policisë së Kosovës filluan më 25 korrik një operacion për vënien në kontroll të dy vend kalimeve kufitare në veriun e banuar me shumicë serbe. Operacioni urdhëruan nga qeveria Kosovës në përpjekje për të zbatuar vendimin për ndalimin e importeve nga Serbia, i cili nuk po zbatohej në atë pjesë të Kosovës ku nuk funksionojnë doganat e vendit. Operacioni nxiti reagime të ashpra të banorëve serb të cilën ngritën barikada në rrugët kryesore. Një pjestari policisë u vrar gjatë një sulmi mbi policinë afërsisë të Zubin Botokut, një komunë me shumicë serbe në veri. Përfaqësuesit e Beogradit kërkojnë kthimin në gjendjen e mëparshme, një kërkesë kjo që është kundërshtuar nga Prishtina zyrtare. Operacioni policist nuk u mbështet nga zyrtarët e Bashkimit Evropian, të cilët thanë se ai u ndërmor pa këshillime paraprake me ta, ndërsa bën thirrje për rifillimin e bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, të cilat janë shtyrë për në muajin shtator. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.